Zonja dhe zotrin, përshëndetje, mirë se po takojmë edhe sot në emisionin e pasdites në Radio Televizionin e Kosovës, është ky termini I Imazhit. Sot në pjesën e parë do të flasim për vendimin e djeshëm të qeverisë së Kosovës që forcës së sigurisë së Kosovës t'i japen kompetenca të reja, në fakt që të bëhet transformimi I saj në forcat e armatosura të Kosovës nëpërmjet ndryshimeve ligjore. Siç e dini, ky vendim ka bërë që të ketë reagime të ndryshme, duke nisur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, përkatësisht ambasada e saj këtu në Prishtinë, NATO-ja, partitë politike, ekspertë sigurie e të tjerë. Por, siç ka thënë kryeministri, ata janë të vendosur që të shkojnë përpara dhe për këtë thotë se e kanë mbështetjen e aleatëve perëndimor. Por si erdhi deri te ky vendim dhe si do të shkohet tash e tutje? Çfarë saktësisht janë 3 projektligjet që bëjnë transformimin e forcës së sigurisë së Kosovës në forcat e armatosura të Kosovës? Do të flasim me zëvendës ministrin e FSK-s, zotin Burim Ramadani. Mirë se erdhi, zoti Ramadani. Mirë se jeni, faleminderit shumë. E keni quajtur dje Dita e Kosovës, atë çfarë ngjau dje. A mund ta shpjegojmë pse ishte Dita e Kosovës? Në fakt dje ka pasur 2 zhvillime pozitive, një që është e mbrëmshme dhe që është varë kohë shumë për institucionet e Kosovës dhe një tjetër po flas për projektligjet për transformimin e FSK-s dhe lajmi I dytë që ishte po ashtu jashtëzakonisht pozitiv për Parlamentit Evropian në lidhje me liberalizimin e vizave, kështu që vërtet ka qenë Dita e Kosovës dje dhe po shpresoj që do të jetë edhe më tutje. Dhe do të provojmë që t'i zbërthejmë këto projektligje, sepse edhe mysafirët e djeshëm që kisha në këtë studio, por edhe opinionet gjithandej ka qenë se nuk e din përmbajtjen e këtyre projektligjeve, nuk dihet saktësisht se çfarë kanë ato. Kanë qenë deklarata për opinion ato apo më vërtet e din edhe ata që po reagojnë se çfarë janë elementet e këtyre projektligjeve? Pa dashur me komentu saktësinë e reagimit ose përmbajtjen e tyre. Është tepër e qartë se qeveria e Kosovës pas një procesi jashtëzakonisht gjatë ka vendosur me procedu me një pakot të ligjeve, tranzicionin e FSK-s ka drejt misionet ushtarak dhe të mbrojtjes, sikurse janë gjitha ushtrit e vendeve të ndryshme në përbot, dhe si tilla këto 3 projektligje janë spari në aspektin konceptual, janë rujtje të strukturës së parimeve dhe koncepteve më demokratike të forcave ushtarake, sikurse do të jetë FSK-ja, dhe të trijat kanë fusha të ndryshme. Për shembull, ligji për FSK është ai që I rregullon autorizimet, kompetencat, detyrat dhe mandatin e forcës së sigurisë së Kosovës, duke përfshirë edhe strukturën organizative. Dhe është në përputhje plot me nenën 126 ose 126 të Kushtetutës Republikës Kosovës. Ligji tjetër ose draft ligji tjetër tash për tash, ai për shërbimin në FSK është kompetenca ose regulativa ligjore që shërben formën shërbimin në FSK, mos diskriminimin e pjesëtarëve, drejtat e tyre, obligimet e tyre, gjitha këto. Dhe draft ligji I tretë që është për Ministrinë e Mbrojtjes, është draft ligji I cili përcakton ose regulativa ligjore që përcakton përgjegjësitë, autorizimet, obligimet e Ministrisë së Mbrojtjes, ajo që do të jetë udhëheqëse në planifikimin, politikat e mbrojtjes dhe në mbikëqyrjen dhe kontrollin civil demokratik mbi forcën e sigurisë së Kosovës. Do të flas pas pak për reagimet që kanë ardhur nga Shtetet e Bashkuara edhe nga NATO-ja, por edhe të tjerë. Por dua të di, nëse ka ndonjë dallim substancial të kësaj iniciative, të këtij vendimi të qeverisë së djeshme, me atë të para disa kohësh që ishte marrë një iniciativë ngjashme nga ana e ish kryeministit tash presidentit vendit zoti Thaçi. Shënë, transformimi I FSK-s. Sepse kjo është një proces transicioni, do të merë 10 vjet si proces. Nuk është I sotshëm, pra nuk ka nis dje, as nuk ka nis sot. Për to 3 projektligje po flasim. Prandaj po e lidhi spori si proces. Është proces që ka nis në vitin 2014 me përfundimin e rishikimit strategjik sektorit sigurisë, e cila e vërteton ose argumenton që nuk është vetëm dëshira e Kosovës që të ketë institucion ushtarak, por është nevojë në përballje të sfidave të sigurisë. Pastaj ka pasur përpjekje nga presidenti Thaçi në mars të vitit kaluar, mars vitit 2017,
që unë e kam thënë edhe atëherë, po e them të njëjtën edhe sot, e ka ndërtuar një momentum të ri për të shtyrë përpara procesin e tranzicionit të FSK-s, sepse ka qenë pak i harruar ose ta themi i lënë me anash. Pastaj, gjatë kësaj vitit 2017 dhe sidomos gjatë vitit 2018, është punuar në një formë jashtëzakonisht metodike dhe sistematike të dokumentimit, argumentimit, edhe të informimit dhe respektivisht njoftimit të partnerve, spari akterëve të brendshëm, por po ashtu edhe të partnerve strategjik ndërkombëtar, duke përfshi edhe NATO-n dhe jo vetëm shtetet veç, për synimet e Kosovës, por po ashtu edhe për pengesat që ne i shohim momentalisht në ndryshimet kushtetuese. Pra, ju thoni që tash jemi në një momentum të ri? Momentumi është i qartë, qeveria ka vendosur të procedoj draft ligjet. Kjo është në procedurë të rregullt, asgjë nuk është çështje e jashtëzakonshme as urgjente. Ka një procedurë të rregullt parlamentare, cilat do të shkojnë në leximin e parë, pastaj komisionet e kryen punën e vet, dëgjimet publike, ekspertizat e tjera, kalon në leximin e dytë. Unë jam i bindur që deputetët e Kuvendit Kosovës do ta miratojnë të tri këto projekt ligje dhe pastaj hynë në shkrim presidenti dhe hynë në fuqi si procedura rregull, sikurse gjitha ligjet tjera në Kosovë. Një retorikë të ngjashme e kishim edhe në përpjekjen e parë që të ndodh kjo. Zoti Ramadani, a mund ndodh që të kthehemi prapa sërish, po e them kushtimisht, kur po them kthehemi prapa, po flas si Kosovë në këtë përpjekje? Mund ta them me përgjegjësinë dhe dijen time të plotë. Domethënë sa kam dijen një unë, atë mund ta them. Nuk ka asnjë vend për skepticizëm dhe nuk ka vend fare për çfarë do lloj shqetësimi apo frike në këtë proces. Ky proces është vërtet i koordinuar mirë. E kemi të qartë. A ta shpjegojmë këtë koordinimin? Po, tash kthehemi te. E kemi të qartë, sikurse ne edhe partnerët tonë ndërkombëtar, që për momentin është e pamundshme që të ndryshojmë kushtetutën. Por se e kemi një plan 10 vjeçar, cilin synojmë dhe duam të fillojmë ta zbatojmë, por ndërkohë, kur do të është e mundshme, ne jemi të interesuar dhe është objektivi ynë nacional, që ta ndryshojmë edhe kushtetutën, por mos harrojmë diçka. Ndryshimi i kushtetutës e ka vetëm dy efekte. Një është ndryshimi i emrit të FSK-s dhe dy maksimalizimi i mbështetjes politike për gjitha komuniteteve, në këtë rast edhe për përfaqësuesve të sërbë në Kuvendin e Kosovës. Nëse ne nuk e ndryshojmë emrin, s'do të thotë që lëm diçka mangut në ndryshimin e misionet të mandatit të FSK-s. Po. Te koordinimi e patë. Po, sepse kemi sidomos u përbuj shumë e madhe pas reagimit të ambasadës së Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe NATO-s. Dhe tash po ka komente dhe interpretime se jo është lexuar kështu reagimi, jo është lexuar ashtu. Ta lexojmë, pastaj të komentojmë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës gjithmonë kanë mbështetur të drejtën sovrane të Kosovës për ushtri dhe kanë punuar ngushtë me Kosovën rreth mënyrës për të arritur këtë. Ne kemi këshilluar një çështje të matur që mban Kosovën në përputhje me aleatët tanë, NATO-n, për këtë hap të rëndësishëm. Ne nuk jemi këshilluar për çështjen e këtij lajmërimi dhe do të na duhet të analizojmë projekt ligjet për ta kuptuar qëllimin dhe efektin e tyre. Përpjekjet tona prej disa javësh të shkuara janë përqendruar në ndërtimin e konsenzusit të brendshëm për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Zoti Ramadani, çfarë thot në të vërtetë ky reagim i Shtetit Bashkuara? Po e them jo vetëm si për hatër të fjalisë. Për vërtet është reagim ose deklaratë që duhet përshëndet. E para një sovranitetin dhe drejtën sovrane të Kosovës. E dyta e qartëson se Kosova, institucionet e Kosovës kanë punuar jashtëzakonisht ngushtë dhe vazhdojnë me punu edhe dje, edhe sot, edhe nesër me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në këtë proces jashtëzakonisht të rëndësishëm. Dhe e treta që ka të bëjë me aspektin kohor, për cilën ne sigurisht që shohim çdo herë që aspekti kohor për ne është i vëndshëm. Pra ne jemi vunu dhe këtu nuk besoj që ka dilema. Është dashur të ndodhë në vitin 2014, kemi pas përpjekjen jashtëzakonisht të rëndësishme të presidentit Thaçi, pastaj kemi vendimin e qeverisë dhe kryeministit Haradinaj
për procedimin e draft ligjeve, dhe kjo është në totalin e përpjekjeve të përbashkëta, sepse këto përpjekje janë krejtësisht përbashkëta dhe pa asnjë dilemë. Unë po e them dhe mund të garantoj me kapacitetin tim se këtu vend për skepticizëm s'ka fare, sepse ky proces është i bashkëndum edhe sigurisht që në aspektin e ekspertizës për draft ligjet presim komente pse jo edhe apo i bie mbase mos doni të thoni zoti Ramadani se nuk jeni marrë vesh dakordim total, s'keni pasur vetëm për ditën kur do të shkojë kjo, kur qeveria do të dërgojnë kuvend? Shëne, disa vendime janë edhe të suverenitetit. Po pyes nëse mos dakordimi ka të bëjë vetëm me këtë. Unë mund të them që sikur se e kanë thënë ambasada amerikane me gjithë unë nuk komentoj, pra nuk jam kompetent i komentimit të deklaratës së Shtetit të Bashkuara të Amerikës. Keni qenë i përfshirë në proces që nga fillimi zoti Ramadani? Sigurisht, prandaj edhe po them se kjo punë është e përbashkët, nuk është punë e neanshme, nuk është punë e izoluar dhe në aspektin e kohës, pra po e them, unë mendoj që ne jemi vënu, nuk jemi ngutë fare, dhe si tillë do ta shtojmë përpara. Prandaj po përpiqem që ta zbërthejmë këtë, nuk jemi këshilluar për çastin. Çasti gjithmonë ka mundësi që të gjendet pak më i mirë ose pak më i keq. Nëse flasim për çastin, prapë po e them, unë mendoj që çasti është shumë i vënuar. Sepse është dashur të përfundojë shumë më herët. A ka të bëjë kjo me vizitën që pritet të ndodhe kryeministrit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Procedimi i këtyre projektigjeve, në fakt vendimi i djeshët? Ja, nuk besoj, këto janë agenda të rregullta të punës të institucioneve të Kosovës, sigurisht që është ta qartësojmë diçka. Procedimi i draft ligjeve, tranzicioni i FSK-s, janë çështje të punës së brendshme të Kosovës, cilat nuk bën pa partner ndërkombëtar dhe kjo është pa asnjë dilemë. Dhe nuk lidhen, nuk besoj që duhet lidhen me vizitë ose mos vizitë. Jo, po them nëse vendimi djeshëm i qeverisë ka të bëjë me vizitën e kryeministrit në Shtetet e Bashkuara. Jo, mendoj që vendimi është pasur për tranzicionin e FSK-s. Kryeministri do të jetë në vizitë, sikurse edhe institucione tjera dhe zyrtarë tjerë, por nuk besoj që është e ndërlidhur. S'ka problem. Pra, ju thoni që me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është gjithçka okay. Unë them që me partnerët tonë ndërkombëtar, në rend të parë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ky proces është i garantuar, sepse ne do ta kemi edhe Ushtrinë e Kosovës, edhe mbështetjen ndërkombëtare, dhe do të jemi në punë jashtëzakonisht të ngushtë me gjithë faktorët relevantë ndërkombëtar. Dhe mbi të gjitha me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kjo është çështje pa dilemë. Sepse herën e fundit në përpjekjen e kaluar ishin pikërisht të Shtetet e Bashkuara të Amerikës ato që kërkonin që këtë bëhet me do e mos me ndryshime kushtetuese. Shëne, ka pasur një përpjekje jashtëzakonisht të madhe edhe për ndryshime kushtetuese. Dhe ne nuk heqim dorë për ndryshime kushtetuese, ta qartësojmë këtë për publikun dhe për partnerët. Nuk heqim dorë prej qëllimit të ndryshimeve kushtetuese, por e shohim të pamundshme. Për këtë e shohin edhe partnerët tonë ndërkombëtar që është e pamundshme. Prandaj vazhdojmë në një farë forme partnerët ndërkombëtar kishin marrë përsipër që t'i bindin. Po është e pamundshme sepse po flasim për situatë tjetër, për ndikime jashtë Kosovës, nuk po flasim për interesa politike të brendshme të Kosovës, po flasim për interesa ndikime jashtë Kosovës. Por kjo vetëm mund të na garantojë që rruga është e sigurt sepse ne do të vazhdojmë me ndryshimet ligjore. Atëherë kur është e mundshme, po atë ditë do të bëjmë ndryshime kushtetuese, e cila vetëm do ta ndryshojë emrin e FSK-s, por jo konceptin, sepse koncepti është tërësisht i bazuar në standardet të NATO-s. Mos harrojmë diçka, FSK-ja është fëmijë i NATO-s, është themelu, është ndërtuar prej NATO-s. Koncepti i mbikëqyrjes civile demokratike është themelu dhe është ndërtuar prej NATO-s. Pra, draft ligjet e reja janë plotësisht në përputhje me standardet e vendeve më demokratike dhe të NATO-s. Këtu nuk kemi fare dilema në përmbajtje. Këtu kemi vetëm rrugë cilën ne kemi vendosur që ta kombinojmë. Pra mos shkojmë patjetër me ndryshime kushtetuese dhe pastaj ligjore, por kemi filluar të bëjmë ndryshimet ligjore që kurdo që është e mundshme i bëjmë ndryshimet kushtetuese, ja ndrojmë emrin. Por pjesa tjetër mbetet e njëjtë. Po, se do ta sqarojmë pak më vonë këtë sepse disa herë e përmendet që është tranzicion. Edhe në shkrimin tuaj që e keni bërë dje, keni quajtur tranzicion, këtë proces, dhe jo transformim, sepse tash transformimi dhe tranzicioni kanë dallimet e veta. Por ndalim te reagimi i NATO-s.
e keni lexuar me vëmendje, besoj e keni analizuar, por për opinionin. Kanë thënë se është çështje brendshme e Kosovës, vendimi i djeshëm i qeverisë së Kosovës dhe forca e sigurisë së Kosovës është forcë profesionale, multietnike dhe burimi i stabilitetit rajonal. Kjo forcë ka kaluar rrugë të gjatë. Procesi i arritur është shembull i ndërtimit të suksesshëm të kapaciteteve nga ana e NATO-s. Ndonë se duhet bërë më shumë. Aleanca mbështet zhvillimin e forcës së sigurisë sipas mandatit aktual dhe në një farë forme në paragrafe tjerë sikur kërkojnë që kjo të bëhet me ndryshime kushtetuese. Shirim. E para, sikur se e thash, FSK-ja është fëmijë i NATO-s. Dhe NATO në deklaratën e vetë e ka konfirmuar në një farë forme të njëjtën, sepse është jashtëzakonisht e rëndësishme. Çdo ndryshim i strukturës, mandatit dhe misionit të FSK-s duhet të jetë në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Tash dalte ajo sepse kjo është jashtëzakonisht me rëndësi. E dyta, që është jashtëzakonisht e rëndësishme, është argumenti i cilin vazhdimisht e kemi thënë edhe kemi vazhduar në secilën paraqitje, që FSK-ja është burim i stabilitetit. Dhe pranimi i këtij burimi i stabilitetit nga NATO është një prej vlerave jashtëzakonisht të rëndësishme. Madje edhe pas vendimeve të ndjeshme kemi që edhe reagimet kanë qenë të qeta, të motora, asgjë nuk ka ndryshuar, asgjë nuk do të ndryshojë as ditën kur Parlamenti i Kosovës do të miratoj, pra do të ketë një proces më të gjatë, është 10 vjeçar. E treta, që është jashtëzakonisht e rëndësishme, është që NATO si organizat përbëhet për 29 shteteve, në të cilat, dhe këto përbëhet sidomos për publikun dhe ata që fatkeqësisht kanë mundur të jenë në lajthitje në këtë pjesë, janë 29 shtete, për cilave 4 nuk na njohin, pra nuk i njohin shtetin e Kosovës. Jo FSK-n në këtë mandat apo në atë mandat, nuk e njeh fare shtetin e Kosovës, dhe rrjedhimisht nuk është njeh as FSK-n. Prandaj mos shqetësoheni për këtë pjesë, sepse kjo pjesë është e lidhur ngushtë me shtetësinë. Sikurse mos harrojmë, NATO merr vendim në formë konsensuale. Pra secili prej 29 shteteve anëtare e ka veton. Spanja ka veto, Rumania ka veto, anipse më agresive, respektivisht më kundërshtuese është Spanja, edhe të tjerat janë shumë më konstruktive. Por një shtet nëse përdor veton, atëherë NATO nuk mundet me kalu në njohje të mandatit tjetër. Por mos harrojmë, këto 25 shtete të tjera janë mes të vërtet Kosovës. Dhe asnjë lloj, po e them kushtimisht, ndëshkimi nuk mundet me arë Kosovës, sepse ne kemi raporte jashtëzakonisht mira. NATO ka 2 ndërlidhje me Kosovën. E ka NALT-in, që NATO Advisor and Liaison Team, pra ekipi këshillues dhe ndërlidhës i NATO-s me Kosovën, dhe funksionon në Ministri të FSK-s dhe në FSK. Dhe e ka programin që quhet Enhanced Interaction ose ndërveprimi i zgjeruar. Të dy këto do të vazhdojnë. Të dyja do të vazhdojmë punojmë së bashku. Pra nuk do të ketë asnjë ndryshim nga NATO, sikurse nuk do të ketë asnjë ndryshim nga shtetet partnerë, të cilat jo vetëm që e kanë themeluar dhe zhvilluar FSK-n, po investimi i tyre konceptual, doktrinor, përmbajtjes, i shkollimit të kadetëve, i shkollimit të oficerëve në oficerëve të FSK-s, është investim jashtëzakonisht i madh. Dhe ne kemi thonë edhe në vizitat në shtetet ndryshme gjatë kampanjës informuese. Ne nuk jemi, hajtë po them, aq të paditur që ta rrezikojmë shtetin tonë edhe gjithë investimin që është bërë këtu. Por është momentum i mirë, kemi vendosur të kalojmë kështu në përputhje dhe në dijeni të faktorit ndërkombëtar, dhe matutje do të vazhdojmë me synimin që të ketë ndryshime kushtetuese më vonë. Po provoj të sqarojmë diçka më shumë. Po mundohem të jem i ngadalshëm në shpjegim për publikun, sepse mund të ketë dhe kam pas skepticizma që besoj që janë totalisht pa mend. Arsyeja pse u konftuar është pikërisht kjo, që ta sqarojmë këtë dalë ngadalë se çfarë ndodhi, sepse nëse i krahasojmë reagimet e djellës sot me ato të përpjekjeve të para, ka edhe kundër reagimet janë të një forme tjetër. Pra, këto reagime, edhe të Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe të NATO-s, edhe të objekteve subjekteve politike e ekspertëve të sigurisë, sipas jush, janë reagime të cilat nuk do të prishin në asnjë hap procesin?
E para janë krejtësisht pritshme, sepse kanë qenë të ditura. E dyta, nuk po flasim për asnjë reagim i cili e ndal procesin. E treta, ne nuk rrezikojmë ndërlidhjen tonë me shtetet partnere duke nisë procese cilat janë dëmtuese për këto raporte. Puna ka qenë e përbashkët. Puna ka qenë në detaje e koordinuar me shtetet partnere në lidhje direkte me NATO-n dhe se tilla do të vazhdojnë. Nuk do të ketë asgjë që do të ndryshojë as raporti i NATO-s me Kosovën dhe as që janë shtetet miratuar dje nga qeveria e Kosovës. Janë në detajet e koordinuara me aleatët? Jo. Projekt ligjet janë përmbajtje e Kosovës, cilat proceduralisht kalojnë në lexim të parë, pastaj shpërndahen me të tjerë. Si procedure kanë të qartë, po përflas si përmbajtje, u është shpjeguar se çfarë po bëjmë? Koncepti sigurisht, sepse koncepti është i ndërtuar në standardet më të larta të NATO-s dhe këtu s'kam asnjë dilemë. Edhe te autorizimet, edhe te kompetencat, edhe forma e punës, por mbi të gjitha mos harroni kontrolli civil demokratik, që është një prej vlerave kryesore të demokratizimit edhe të qeverisë demokratike të sektorit sigurisë. Këto janë koncepte të ruajtura në bazë elementare sipas standardeve të NATO-s. Pra, kësaj radhe ju thoni që do shkoni deri në fund. Kësaj radhe nuk ka asnjë element, as kaq element të vogël për dyshim në shkuarjen deri në fund, sepse nuk ka asnjë element që nuk është i pa diskutuar dhe pa konsultuar. A keni pasur konsulta me subjektet politike, zoti Ramadani, para se të bëhen këto projekt ligje dhe para se qeveria, jo vetëm të koalicionit të qeverisë, por edhe me subjekte tjera që janë opozitë? Shëne, tek përmbajtja se si është shkruar, për procesin si janë shkruar draft ligjet është diçka tjetër. Për procesin, Te procesi, definitivisht ka pasur njoftim, diskutim, konsultim me subjektet politike, me të gjitha, me institucionet me të gjitha. Nuk kemi pritu prej ministrit Berisha të tjerëve ne që të shkojmë dhe të trokasim në cilën do zyre të institucioneve apo dhe partive politike për të diskutuar për procesin, për të diskutuar për planin, për synimin, por po ashtu edhe për arritjen e qëllimit. Sepse, pra po e them, ne po fillojmë një proces 10 vjeçar, pra nuk po përfundon asgjë. Edhe ditën kur Kuvendi i Kosovës i miraton këto 3 projekt ligje dhe kthehen në ligje, apo ditën kur hyn në fuqi, asgjë nuk do të ndryshojë. Vetëm do të fillojë një proces që i ka pasaj 10 vjet. Dhe ky quhet tranzicion. Keni biseduar me LDK-n? Sigurisht. Me gjithë, unë përflas me deputetët. Ju përmenda qëllimisht LDK-n kësaj radhe, sepse herën e kaluar besoj ju kujtohet, LDK-ja kishte thënë që vetëm me ndryshime kushtetuese do të pranonte që të votonte ndryshimin ose transformimin e FSK-s në Ushtri. Ne jetojmë këto, është bërë një eksperiencë gjatë, njohim secili zyrtar të partive të ndryshme, me ta diskutojmë, nuk po flasim për diskutime formale, kur dikush ulet këndej, ju këndej, edhe diskutoni sepse ato janë elemente që i diskutojnë me shtetet tjera. I diskutojnë në pjesë të duhet vota në Kuvendin e Kosovës, zoti Ramadani. Draft ligjet do shkojnë në Kuvend, unë jam i bindur që nuk do të ketë fare problem, megjithëse s'po flasim draft ligjet fjalë për fjalë të jenë të njëjta, sepse janë deputetë, janë përfaqësues të zgjedhur të popullit, cilët kanë drejtë dhe obligim që të japin komentet e tyre, dhe kjo do të jetë pjesë e procedurës parlamentare. Por në parim procesit nuk shohim dhe nuk shoh asnjë lloj pengese nga asnjë subjekt politik shqiptar dhe i komuniteteve tjera. Pra, në parim keni pasur një lloj dakordancë, po e themi kështu? Jo, nuk po flasim për dakordancë të veprimit, por dakordancë procesit. Dakordancë procesit kemi me gjithë, sepse këtu e para askush nuk është kundër institucionet ushtarake të Kosovës. Madje as në deklaratat e atyre që i përmendet, deklaratat që i lexuat, nuk ka për rrugën, kundërshtim mund të ketë për rrugën që është zgjedhur. Rruga është e institucioneve të Kosovës dhe kjo është rrugë që garanton suksesin. Po, dhe kur po flasim për rrugën që është zgjedhur, kemi parë edhe reagimin e
listës serbe, të cilët kanë thënë se nuk do ta mbështesin, po e përmend qëllimisht sepse kemi një numër në Forcën e Sigurisë së Kosovës, një numër relativisht madh të pjesëtarëve të komunitetit serb që janë pjesëtarë aty dhe që në forma të ndryshme janë friksuar dhe ka pasur përpjekje të vazhdueshme për t'i friksuar që të largohen nga aty, qoftë për shkak të veprimeve që janë bërë nga Beogradi zyrtar dhe individë të ndryshëm. Si do ndihen tash ata? Në sporja është fatkeqësi ose është vërtet ndjenjë e keqe kur në vitin 2018 qytetarët e Kosovës, pavarësisht cilës etni i takojnë, këtë rast serb, nuk kanë lirinë që të vendosin vetë për vetën e tyre. Por mos harrojmë, nuk ka institucion ndërkombëtar apo shtet tjetër, e mos flasim për në Kosovë, që nuk e ka qartë se largimi i tyre ka qenë për shkak presionet nga Serbia. Dhe kjo sigurisht që e lehtëson punën e institucioneve të Kosovës, këtë rast edhe të Ministrisë dhe të FSK-s, për afrimin e vetës për komunitetin. Pra, komuniteti serb i Kosovës përgjithësi e ka pranuar mirë FSK-n. Po flasim për ndikime nga jashtë, cilat kanë ndikuar në jetën e tyre, në karrierën e tyre, në mirëqenien e tyre, familjeve të tyre. Por unë nuk besoj që kjo do të vazhdoj, dhe të njëjtën kohë FSK-ja, tashmë edhe në mandatin e ri që besoj që do të ketë pasi të kalon në kuvend, do të ketë mundësi edhe më të mëdha për qytetarët e Kosovës, duke i përfshirë edhe komunitetet që të bashkohen. Pra, ju thoni që ata janë tashmë të bindur dhe të vetëdijshëm dhe të gatshëm që t'ju përballojnë edhe presione që të mund të vinë nga sot dhe ditëve në vazhdim? Do doja të jetë ashtu. Në fakt do doja që mos kenë fare presion, sepse ata duhet vendosin për jetën e vetë dhe mirëqenien dhe karrierën e vetë tek e fundit. Po shohin si po Por shkojnë. nëse presioni i tillë do të vazhdojë, ne po ashtu do t'i njoftojmë edhe aktorët ndërkombëtar për presion, sikur se kemi bërë edhe në herën e kaluar. Po. Dhe nëse mund të afatizojmë disi këtë proces, zoti Ramadani, a mund të pritet që këtë vit të përmbyllet, të kalojnë këto 3 projekt ligje në Kuvendin e Kosovës, që të bëhen ligje? Si procedurë, besoj që arrihet, që si vjet të përfundoj në Kuvendin e Kosovës, nuk do doja që të ketë situata në Kuvendin e Kosovës që nuk kalojnë, mund të ketë përmirësime, mund të ketë rregullime të këtyre draft ligjeve sipas vlerësimit të deputetëve, por jam me shumë optimist dhe i bindur që do të kalojnë si vjet. Dhe si e tillë pastaj fillon, sepse mos kemi keqkuptime prapë për publikun, ne kemi thënë shumë herë, ja vlen ta përsëritim, FSK-ja do të jetë ushtri me kapacitet plot pas 10 vjetësh. Pra po fillojmë në proces i cili do ta përmbyll 10 vjeçaren me kapacitetet plota. Por transformimi do të nisë këtë vit, thoni ju. Tranzicioni fillon me momentin kur ligji merr formën zyrtare. Ta shpjegojmë pak të tranzicionin dhe transformimin, sepse transformimi diçka tjetër, tranzicioni diçka tjetër, zoti Ramadani. Në thelb, shënim, transformim merret edhe ndryshimi i emrit. Tranzicioni është diçka në cilën institucionet ose organizatat ushtarake janë në vazhdimsi, dhe si tillë është një proces i cili kalon prej disa autorizimeve në autorizime tjera shtesë, sepse këto që i ka sot FSK-ja nuk do t'i largoj, sepse janë investuar shumë në to dhe janë të nevojshme për Kosovën, por do të merr edhe mandat edhe mision shtesë. Pra po bëhet fjalë për një periudhë të ngadalshme të ndërtimit të kapaciteteve, të ndryshimit të rregullorëve, procedurave të brendshme, pastaj deri në shpalljen e kapacitetet plota operacionale. Dhe ka shtë transformimi kemi më shumë bëj me në veprim më të shpejt dhe tranzicioni është më shumë si proces. Mirë. Urojmë që gjithë ky proces, sepse po bëhet fjalë për ushtrinë e Kosovës, të shkojë mirë dhe të mos na ndodhin situata sikur ndodhen herën e kaluar, sepse kishte një, nëse mund ta them, zhgënjim, kishte një ndjenjë jo të mirë tek qytetarët. Shene, unë vetëm po ajo që mundem me thonë është që nuk ka vend fare për dilema, sepse ky proces është me bazë të mirë dhe të fuqishme, është proces jashtëzakonisht ose në formë të jashtëzakonshme i bazuar në këto parime dhe koncepte demokratike, është i sigurt si proces, është i pakthyeshëm,
Tranzicioni FSK-s është proces i pakthyeshëm, i koordinuar mirë, edhe besoj që do të jetë një argument shtesë që Kosova kthehet në kontribues sigurisë rajonale dhe jo vetëm konsumues. Ne do të vazhdojmë të punojmë ngushtë me KFUR-in, në misionin e KFUR-it, FSK-ja do të jetë partner i vazhdueshëm i KFUR-it në Kosovë, ndërkaq mirëpresim prezencën e NATO-s për tërë jetën në Kosovë. Zoti Ramadani, faleminderit shumë që ishte sot mysafir në Imazh. Faleminderit juve. Shikues nderuar, kjo ishte pjesa e parë e Imazhit për sot, do të ketë marketing dhe promo në pjesën e dytë me ju kolegja Arlinda Sejda. Me mua takoni të hënën në orën 17:15. Mirupafshim.